unë të vetëmin faj nëse moj me konsideru që Partia Demokratike e ka, është cilë shumë e civilizume në raport me veprimet e kësaj qeverie. Më thënë, ka qenë shumë e arsyeshme edhe për shkak të klimës që është kriju, edhe mënyra e dëbamit politik që ka instalu lëvizja vetëvendosje, që ka qenë protestat, dhuna, pengimi në ushtrimin e detyres, kemi pa ato skena që ka ndodhur në kuvend, nëse mund ta quajmë faj të opozitës, po në këtë rast edhe të Partisë Demokratike, është që e ka shfrytzuar rrugën shumë demokratike për të përballur me një qeverisje shumë jo demokratike dhe shumë të pandjeshme në raport me ligjin. Pse po them Partia Demokratike ka zgjedhur një rrugë shumë demokratike për ta bërë opozitën, e kemi pa kundërshtimin në gjykatën kushtetuese të një varg të ligjeve antikushtetuese që janë shpallur tashmë me gjykim nga gjykata kushtetuese, e kemi pa procedura që ndjek për ta denoncuar këtë qeverisje, por nuk kemi pa shumë aktivizëm, nuk kemi pa protesta, nuk kemi pa bllokim të punës të kuvendit, e që do duhej mendoj që është gabim në një rast të paktën kur është kaluar ligji për shtetësinë për të huajt, në këtë rast ku minoriteti serb japet mundësia që ta shfrytëzoj atë ligj të pajiset me shtetësi, ligjin për shtetësinë do duhej me çdo kusht me çfarëdo çmimi të bllokojë puna e kuvendit që të mos kalohet, sepse dëmi është i pa riparueshëm, edhe nëse zgjat shumë edhe nuk krijon institucione në mënyrë që të rishikohet ai ligj, faturën do ta paguajmë shtrajsisht. Dhe zotëria Shari, a presni kur jemi pra te krimi i institucioneve, që krimi i gjitha institucioneve të bëhet brenda fateve kohore. Dihet që për pjesën e kuvendit edhe qeverisë janë numrat e nevojshëm me një pjesë të minoriteteve, pra jo shumicë, por a presni që njëjta ndodh më pastaj edhe me çështjen e presidentit? Gjithsesi sigurisht rrjedha e afatit tjetër 60 ditor. Me faktin që janë certifikuar zgjedhjet dhe kemi hyrë në afate kushtetuese, në konsumimin e afatit kushtetues, patjetër që nuk mund ta zvarresë pafundësisht këtë proces, po ajo çka po e shohim në këtë fillim është që do të shfrytëzoj afatet maksimale të lejueshme, duke bërë veprime mendojnë të pamenqura, të dëmshme për vendin, për faktin që Kosova është në një situatë ku duhet patjetër jemi tepër vonë, jemi shumë vonë dhe sikur krejt institucionet të ishin funksionale. E kemi problem që të menaxhojmë mes miri me pozicionin ndërkombëtar të Kosovës ku është, me këtë gjeopolitik të trazum, edhe me gjithë këto probleme që kemi pe inflacionit, sigurisë së brendshme që është neglizhuar në maksimum, edhe rikuperimës e investimin në institucionet e sigurisë ku është policia dhe institucionet tjera të sigurisë që janë lënë absolut pas dore duke fokusuar vetëm të një njësi që është njësia speciale që po përdoret në veri, për ndryshe çdo vonesë është dëm i madh. Prandaj është e papërgjeshme vonesa në krijimin e institucioneve, po shohim që kjo klasë politike nuk e ka hallin e shtetit, po vetëm hallin e vet personal. A keni parë dhe a vlerësoni që ditëve të fundit ka pasur një lloj heshtje nga lëvizja vetëvendosje në kontekstin që nuk është se ka bërë më ftesa për